Shkrimtari Kim Mehmeti ka qenë protagonisti i një bashkëbisedimi me student të Universitetit Aleksandër Mojsiu. I njohur në fund të viteve 80 dhe i vlerësuar pas viteve 90, sidomos në trevat e lexuesve shqiptar, ai ka mundur të konkurrojë me një brez që vijon ende të jetë aktiv në letërsinë shqipe, si dhe shumë shkrimtarë që kanë kapërcyer dykoh, para dhe pas vitit 90. Një takim që ndonse në fokus ka pasur krimtarin e Kim Mehmetit, i ka kaluar kufit e letërsis, pasi vetë proza e rrëfimtarit ta dikton këtë. Ajo e rrëmben lexuesin dhe e shpije drejt thellësive joshse nga shkon imagjinata, e cila shtrihet nga fantazmagoria e vërtetës dhe reales, deri tek irrealia dhe fantastikja. Vetë autori lidh natyrshëm të jetuarit me të shkruarit. Fëmiria edhe rinia janë stinët ku duhet të vjelish, ku duhet të vjelish urtësi, urtësi të cilat të mbeten për të jetën. Dhe sa më shumë mençuri vjel në rini, aq më shumë i hik rreziku që në pleqëri budallën të shesin mend. Andaj është shumë e rëndësishme që tani të jeni vjeles të mirë edhe në kontekst të asaj të leximit. Unë nuk jam i thari i idesë vetëm me një gjell mbushet jeta. Unë edhe nuk jam krijues, do të jemi sinqert që çdo gjë do të kisha flijuar për krijimtarinë. Se jeta ka shumë, jeta është tavolinë ku duhet të ti provosh më shumë ushqime të saj. Mirë po, duhet ta gjesh atë që ty të realizosh si njeri, do me thane se, edhe në këtë kontekst që ti afro fundit, unë ju mund t'ju këshiloj vetëm këtë, që të thash, që të keni rini, nga cilat do të vuheni gjithmonë, pse e them këtë, për cilën gjithmonë do të keni mall, sepse rinia i ka shumë, është mrekullia, mrekullia e vetë jetës. Mirë po ajo i ka një tmet shumë të madhe, gabimet që bëhen në rini të përcjellin gjatë tërë jetës. Unë tani si 63 vjeçare dhe me bënë në një gabim për 10 vjetë e baj, letjet edhe turpi më i madhe. Pra ndaj, ju nëse e kini vërejt, nuk është e vërtet, më shumë turpin e ndjen një i ri se i mëshuari, sepse i mëshuari e ka dhe këtë vedije që cilën do turp a i mban më letë mba turpi edhe më i ma 10 vite se sa 14 vite. Andaj, unë tani si prindër dhe si krijues ju këshilloj, kujdes nga gabimet rinore, sepse ato të përcjellin një jetë. E njëta vlenë edhe për investimet që i banë në rini, sepse a i bëhet themeli që mandeje mbi cilin do të qëndroj jetë e arshme jute. E ardhmja, pjekuria qëndron mbi ate që e ke betonuar në rini. Nuk ribët. Unë, aqëma shumë e mbroj një qëndrim, po që në mund, nuk mund të argumentoj me asë gjo shkencore, që njeriu deri në 30 vite mëson, bëhet shkrimtari mirë, bëhet mjek i mirë. Pas asaj, ai bëhet vetëm një manipulator i mirë që e shet mirë këtë. Kur gjatë bëhet ai më i mençur, pas moshës 30 vjeçare, ma njeriu nuk vjen mençuri, po e shet atë që di. Të them, jo në kontekst të vrasht, ai bëhet vetëm një manipulues i mirë që e din ku. Kur del para studentëve e din kimi çfarë duhet tani të thotë që të pranohet. Del atje para pensionistëve e thotë diçka tjetër. Domethënë, ai vetëm din atë sikur në treg kur del njeriu, kur i tradhit mirë ato domatet që ti pëlqej publiku. Andaj edhe do e kthej prapë aty ku e nisa. Jeta e pastër, e sinqert, ndaj vetë vetës, ndaj të tjerëve, merë fund aty nga mosha 27-8 vjeqare. Tjetër është mande vetëm të të gjithë një maskim, se unë edhe këtu kur vi, unë vi pak me një para gjykim, se si të paramendojnë ata, edhe ti mëndohesh që Mariza mos të shprohet, që të thotë qenë ka po, ja vletë ka të letëzorë. Dhe më thanë, veta jo të detyron të avesh një maskë, mirë po, që është mjeshtria në jetë, sa ma pak të jetosh i maskuar, edhe njerëzit që kanë arrit të jetojnë, janë ata që shumë pak e përdorin maskën. Mund të athem ma sinqeri, tër jetën jam munduar që sa ma pak të kemë maskën vetë vetën. Edhe kjo normalisht kushton, sepse ajo adini si është, si kur njerëzit, sepse ndonjëherë, kër ju njojnë të maskuar, ajo është edhe një mburojë,
që nuk I lejon të shkojnë për te. A kur jeton ti pa mas, atë çdo njeri ti ke lejuar që të atë që e thon mathjes, që ai të di çdo gjë për ty atë mos dish për gjë. Mirë, po si do të qoftë, edhe pse kjo jetë është e vështirë, sepse jeni gjithmonë në shënjesër, është jetë më e mirë me vetveten, sepse të jetosh një jetë me mas mund të ndodhë një ditë edhe ti të harrosh cila është fytyra jote e vërtetë. E të vdesësh duke mos e ditur se cila është fytyra jote e vërtetë, është dështimi më I madh jetësor. Më mirë është kur të din, bile edhe le të thonë që ka fytyrë të shëmtuar, po ti ja de që me atë fytyrë ta çosh një jetë, ajo është vlerë. Edhe ajo të mund të quhet jetë. Sepse, edhe do e mbyll kështu, për fat të keq, ka vdekje, po ka edhe ngordhje. Jo çdo njeri vdes. Vdes ai që ka mundur ta ruaj fytyrën e vërtet. Edhe ka mund ta përballë atë. Se fytyra jon e vërtet, jo çdo njeri e pëlqen, jo çdo njeri ti është e pranueshme, edhe çdo njeri ti thot ato që I vëren. Mirë po, me, ajo është jetë. Ajo që thjesur që thot, kam jetuar si që kam dhe dashur unë, kam qenë unë. A ne jetojmë në kohë, kur është shumë e vështirë edhe këtë është, sepse njerëzit të ashtit nëse doni të thjesurit, të atë një prande edhe e shtohen të spitalet për zbukurimet. Mirë po, qarë është duke ndodhur? Thot se të gjitha femrat janë të njejta, me buzë të bukura, me... Mirë po, a është bukuria ajo? A është bukuria njerëzore ajo, shtrot pyke? A janë buzët e bërë, a gjithë gjithë e bërë, si thonë. E, normalisht, nuk jam kundër bukuris, bukuria është vlerë, bukuria është diqa, po që është e bukura? Pse tani e këthej të nërëfimin këtu? Sepse njëte ka të bëjë dhe me artin, ajo që profesoreshës duhe I ka pëtyr, për shumë të ndonjeni nuk pëtjen. Po, ajo është edhe e bukura e artit, që e tha që gjdo njeni e shem me syte e vetë, që gjdo njeni e ledzon dyshe. Edhe, derisa është ashtu, vlen të miremi me artin, derisa është ashtu, vlen ne të shruem, derisa ka kaq të rinë, sa që një të shtune, mendoj se ja vlen, të bashkëbisedojnë me një shkrimtar, dhe me thanë, kjo është ajo që mua më e arsyeton gjithë ato netët që pa gjumë, që kur jetë vetë gënyuar që shkruan diçka të mirë, edhe çdo krijues ban. Edhe çdo krijues krijon shkaku I atij zjarmit brenda vetvetes dhe ndoshta libri më I mirë që do shkruaj do të ishte të shpjegosh pse shkruan librin. Mirë po ajo është e pa mundur, ajo është si kur hirin të pyesish se si e ndje dheri sa je djegur, dheri sa ke qenë dru. Si kur hirit ishte mund të rëfej se si është ndje kur ka qenë dru edhe kur e ka kap flaka e kur është ba atje pushe, dheri sa është ba hi, nuk mundet. Do me thanë, andaj unë shpesh në ironi them kur pyesin që dështë të thuesh me... Këtë roman se më pyet një profesor Ali Aliu në Pagim Bache, në ato e dinë, se ato e në kritik letrar, edhe ato, do njerë, edhe ata mu më zbulojnë ato I gjëra që kam dashur t'i them. Mendoj se nuk kam as liber të mbi vlerësuar, as të nënvlerësuar, gjithë që ndrojnë aty ku e kanë vendi, që ndrojnë mirë, është turp këtë të them, nuk I ka hi e kryuze, Po unë edhe në letërsi kam arritur ma shumë se që kam pretenduar, jam shumë I sinqertë kur e them këtë, se edhe rrethanat jetësore kanë qenë ashtu. Unë nuk kam mundur kimin kur ta vetgënjej të them se do të vit dita kur ti do të shkosh në Durrës e do të njohin makar një, jo 20 veta, edhe ku do të mund të bashkëbisedosh me studentët e Universitetit të Durrësit. Jo, pse? Sepse shumë njëri e kuptova se në jetë më letë do e kesh nëse edhe atë cakun që ke vendos të arrish e vend pak ma afer se që ke aftit, se sa të dëshproesh. Sepse jeta për fat të keq apo të mirë, jetën duhet stolisur me sa ma shumë ëndra, mirë po e jetojnë më bindshëm ata që e kanë kuptuar se jeta
duhet stolisur me dëshira dhe andra, po duhet jetuar me atë që ajo të sjell. Do të thonë s'duhet lejosh dëshpërime të mëdha, sepse ajo edhe ashtu është përplot me dëshpërime. Humbim, jeta është si një stacion ku vinë njerëz, shkojnë, marrin nga ne më të bukurën që kemi, na e sjellin më të bukurën që kanë. E marrin, shëndrohen madje vetëm në malle, në dhëmbje. E kështu që e nuk ka nevojë tash edhe në profesionet, edhe në ato pasionet tona ne ta shtojmë dhëmbjen. Domethënë s'duhet ne të nisim shkrimin me vetgënimin që unë do të bëjmë shkrimtar i madh. Unë shkruaj pse s'di edhe asgjë tjetër më të mençur të bëj. Nuk është se me të vërtetë unë shpesh edhe më shumë unë kam dëgjuar për shkrimtarëve kur thonë që këtë popullit tim, jo, unë nuk e kam bërë këtë për popullin tim, se populli mu nuk më ka shkruaj lutje që na shkruaj kim romane se mbetëm keq. Po unë kam filluar të shkruaj pse unë kam dje nevoj, edhe pastaj kur ajo mund shëndron diçka, që 10 veta ju sjell disa momente tjera njëtë, edhe ajo më është plotësi. Kështu që, ta shkërdoj, vetat e mija e kanë aty, janë, nuk janë as të mbivlerësuar, as të... Unë jam tregimtar, vetëm këtë do t'jo them, unë kam shkruar edhe 10 romane, mirë po në ma mirë njëm të tregimi, bide edhe romanet janë ashtu të thurën më shumë prej pjesë prozaik. Për Kim Mehmetin, fëmijëria është busulla orientuese, mbi të cilën ai ndërton të gjitha hapësirat e leximit. Është palca e jetës, nga ku marrin udhë ëndrat, të cilat autori lidh ngushtësisht edhe me gjuhën shqipe. Në jetë, njeriu jeton vetëm derisa është fëmijë edhe derisa jeton moshën e rinisë. Mande ai jeton vetëm mallin për këto dy stil të jetës që janë më të madhërishme. Edhe sa i përket leximit, edhe sa i përket artit, ai më pastër, më sinqerisht e përjeton kjo moshë, ajo mosha jote, prandaj nuk kthehet kurrë. Prandaj ju edhe këtë mund ta provoni ndryshe. Kur do të bëni moshën time, do të merrni ndonjëherë të lexoni disa libra që i keni lexuar si i ri edhe që ju kanë lënë as imbrese, po kurrë ajo më nuk kthehet. Kur ma, ai lexim nuk mund të rilexohet. Mund ta lexoni ndryshe, bile mund ta kur ta lexoni në një moshë tjetër ju duket nuk e gjeni atë zjarmi. Dhe duke qenë kështu, unë nuk ju takoj aty në pleqve që gjithmonë ju japin këshilla se si duhet jetuar. Nuk ekziston formula e tillë. Edhe prandaj ndoshta është interesante jeta. Mirë po mund t'ju them vetëm një gjallë, që njeriu jeton me fytyrën e vërtet, vetëm fytyrën e vërtet të veten, vetëm derisa është fëmijë edhe derisa jeton e rinin. Pastaj, ai e zgjedh fytyrën edhe rëndom, ne më shumë vuajmë të dukemi siç duan të na shohin të tjerët e jo ta tillë siç jemi ne. Madje ne edhe kur fillojmë të shkruajmë, ne vjen një fazë kur fillojmë të shkruajmë ashtu siç paramendojmë se të tjerët do donin të lexojnë, jo ashtu siç ndjejmë ne. Andaj edhe këtë pse ende lidh me, se edhe shkrimet e para janë automat sinqerta. Tjerët më janë nga pak edhe kalkulim. Edhe kështu që jetonja këtë stin, që kur nuk do të thejtë, se gjitha tjera do t'jenë malë për rininë dhe për fëmirin. Jo rasisht edhe letërsia, kryesisht merret me fëmirin. Asaj përket imaginares edhe kësaj, edhe atë jo me ndonjë sistem, jo mbi veprën, në si ndonjë mbi vedije që e kontrolon artin, po si diçka kur më ka ardhë, që edhe unë ja kam shtuar vetës këtë pyetje, ta shtë që kërkojnë këtu andrat kur pleti për nanën. Sepse unë jetën e kuptoj se edhe andrat e mija janë pjesë e jetësime. Dhe si mundot të të shkëpus? Pse t'ju andaloj unë aty në tjenë edhe pjesë e të zamë të rëfimit? Kështu që, them, janë bile edhe gjanët të pashpjegushme, sepse e thash nuk mund, nuk është arta jo që të qëndron t'i mbi veprën, nuk është roman, nuk është letërsia jo. Ato janë atërë punime shkencore, punime teorike, ku shpjegon, atëherë është ai shkrimi juaj, që mua më shpjegon çfarë kam bërë. Edhe mua më ndihmon ndonjëherë ta zbuloj ecurinë time në për libër. Se mua për shembull këto pyetje që më kanë shtuar, pse
ky gërshetimi imagjinare, se unë kam filluar të kërkoj edhe shpjegim për vetvete pse. Sepse jeta është e tillë, sepse ne në Maqedoni, për shembull si shqiptar, nga që shumë çka na ndalohej, na mbeteshin andrat. Edhe me të vërtetë ne imagjinonim, shumë çka imagjinonim, po mendja me mend ju imagjinatën time edhe si i ri kur isha student në Beograd për shembull. Unë kishte natë ku të natën paramendoja si jetohet në Tiranë, sa qef është që është prej në mëngjes edhe fletë vetëm Shqip. Juve dhjo të ngloje pa besushme, mirë po ne në Shkup për shembull edhe në autobus kur uleshim, së mundeshim shumë zëshëm, flasim edhe me nanën tanë, tënde së mund që shumë Shqip, sepse i ritojat Macedonasin edhe thushte që është kjo gju, pse flitni frengjisht, ashtu e kishin atë ku donit në talin, mjafno me atë gju frengjishtë. Edhe normalisht kjo të krijon një imagjinat krejt tjetër, të bën ndrymtar, po sa që është edhe nëse i ke ato prirje. Edhe jeta ime është përplot me andra, e me një realitet shumë të vrasht, për shumë në prozën time shumë kam shruitër për nanët tonë, se ato janë ato heroina që për mu, me të vërtet, shqiptari nëse e rujti diçka, në atë pjesë ku kam jetuar unë, janë nanët tonë, nana ime vdiqë që nuk dinte asë një fjallë maqedonisht, për shumë. Ata e rujshin gratët. Mirë po, ato quan jetë ku kishin vetëm një përmbakje, fëmin e saj. Edhe unë shpesh them ne i jetojmë edhe andrat e tyre, sepse s'kishin ku gjallë në jetë. Dhe kështu që ajo është, arti është, letërsi është ajë që e shkruan, edhe e shkruan ashtu si që e ndjen jetën, e shkruan ashtu si që e ka zgjedh atë shkrimi, jo ky të shkruar. Një rëfim pa koku udhëton lirshëm dhe përjeton ndjesi të papërshkrueshme me fjalë. Kim Mehmeti i krijon hapësir rëfimit dhe personazhit, duke ditur të ndalet kur dëshiron ai, sipas stilit impersonal. Me dëshirën për të qëndruar larg politikës, por jo indiferent ndaj aktualitetit shqiptar, shkrimtari ju përgjigj pyetjeve të studentëve, duke nënvizuar rëndësinë që ka për një komb, për një popull, për një vend kujtesa. Pikë parë unë dy gjëra, mendoj se me dy gjëra mbur edhe nuk e fshej. Atë që artin tim kur nuk e kam politizuar. Kur, nuk kam lejuar, ato janë dy gjërat të ndryshme. A unë me politikën nuk e kam shërur edhe këtë kur, që unë atë, unë me politikën andisi jam më thjeshtë e shpjegot si kur një tifosi futbolit që shkon atje bërtet këtë, mirë po me i thonë zbrit e ja luaj, thëtë jo, faleminderit nuk ditë luaj. Mirë po e përjeton, edhe unë e përjetoj, me të vërtet mire, po sa qërisht, kur e di që është, ata e kanë në fatin tim në duar, e kanë fatin e popullit tim në duar, dhe posa që shkur e di që ty si Kim Mehmeti, kur të ofrot mikrofoni, thuj diçka që donë të thot ajtë populli mjerë, atje që nuk e pyjtë të kurkush. Edhe ky ka qenë relacioni im me politikën, edhe kam dashur që të mbetet këtu, edhe të mos jetë fare në librat e mi të letërsisë. Unë kam ba dhe libra publicistik që kanë bëjnë me këtë. Edhe tani ajo pyetja juaj se sa tashti ndikon kjo apo ajo në veprat e mia. Mbas se ndikon, mirë po thash jo si e programuar, jo si e paraparë, jo që unë tashti do të shruaj diçka, atë kurse kam bë, do të shruaj një roman që ta shpreh realitetin e shqiptarisë. Mirë po vetvetiu ajo vjen edhe shpërfaq edhe gjëra të tilla, për shembull në po sa që është në romanet e fundit, ty të vinë plot gjëra që ti kur, edhe kur vjen në durs, për shemëll ti kur e shehun atë që e kam pas sot të kalaja, që si shkatrohet, si ne si jemi të kujdes shumë ndaj asaj, edhe unë e kam në prozën time që për shemëll, mirë po thë ndryshe, që shqiptari, kur ndreq shtëpi të re, e para që banë, në i hudh gjë gjatë vjetër, prej veshjes në anës vetë, prej djepit ku janë rritë pes bresa, që nuk e bëjnë askund në botë, ajo nuk botë, për kundazi, kur ndërtojt shtëpia e re, ajë në një dhomë i grumbullon gjitha mbeturinat, që mos të humbe, mos t'ja vjedhë në njeni, edhe i ruan aty. Do me thanë, pse ne, për shemullon në prozën time, po jo të them të programuar, po më ka ardhë vetë vetiu, më ka lodhër kjo, se pse ne jemi ashtë pa kujdeshëm dhe i të kaluar e sonë, pse ne duam të afshimate, pse ne jemi popull më ndi që edhe nuk mbaj mend, apo shtiremi që nuk ne kujtohet që ka ndodhë dje. Me i pytë njerëzit në Shqipëri, ato silën se nuk ka ndodhë në Shqipëri në 97, apo ka ndodhë në Kinë.
A ka ndodhë këtu. A sjellja është e kundërt, thuaj se s'ka ndodhur këtu, se nuk kanë frikë. Unë me xhevdetin kur vjem këtu, kur vozitim, i thashë, ma lejoni këta të them, se jemi një. Unë them, shiqo, në Shqipëri më magnit kjo, nuk e kanë frikë vdekjen, vëlla. Të futet me makinë, del për para, kam sore. Te ne jemi shumë frikacak. Ne kur vozitim, dridhemi, kështu mos bëjmë dere, të del për para dhe ta fut edhe një të shajt me rrugës, s'ka lini. Domethë, shiqo, ajo ka shpjegime. Po shiqo, unë dua shqiptarit të jetoj me duke e kërkuar kuptimin e jetës, se nuk ta dhuron askush. Se ne u bëm nga pak edhe popull që presim Amerika çdo të thot, Kina çdo të thot, çdo të thon tjerat. Ama ne kur nuk presim çdo të themi ne. Edhe normalisht që kjo ka të bëj edhe në, është prezente edhe në prozën time. Edhe ne humbëm vetbesimin, ne e humbëm edhe ndjeshmërinë ndaj fatit ton. Se duke ju thënë neve fëmijëve tanë që shini, tani me të vërtet dalë në temën që s'dua të dalë. Por ne edhe fëmiju kur në linë, ne ja vëm emrin që mos ketë probleme në kufi, që t'jetë Jerry. Që do me thonë, mos ta zbulojnë, është qiptar, është katolik, është musliman, do me thonë, këto janë gjëra shumë të dhimshme dhe që flasin shumë për ne. Mirë po, në s'ju them tani për t'ju ba qef, ju jeni ata që do e mbani, do e silni shqiptarina aty ku duhet. Shqiptaria jonë ishte me shumë ngarkesa, me shumë luhatje, me këtë, ju jeni ata që do mund të ngjani si të tjerët, po të arruni vetë vetën. Ajo është normali që njeri unë djenë nevoj që ku do që të shkoj të pranojnë, të mund të komunikoj me zonje. Ju do jeni ata, se edhe nëse zdo jeni edhe ju ata, atër me të vërtet, shumë qka të ne do vështirësohet edhe do tjetë, sepse nuk mund ne të lejojmë që rinia jonë që Shqiptaria të bëhet ushqim për pjesën e tjetër të civilizuar, se ju nëse sigurisht dini në për Evropë, ju keni ndjenja se ne jemi sa kinezët, e kinezët janë sa ne, sepse në qëto aeroport vetëm shqiptarë, në qëto stacion të kurudor vetëm shqiptarë, në për tregjet vetëm shqiptarë, edhe thu, kjo është 1 miliard popull, edhe ne duhet këtë, ose do e ndërprejmë, ose me vërtet do jetë shumë keq për ne. E normalisht, që gjithë këj helm, gjithë këto shqecimi janë këtu. Se s'mun, unë jam aj, unë jam ky që flasë me ju, unë nuk aktroj, unë jam ky. Që ajo edhe me fëmijët e mi, unë me këto gjëra kam fillu t'i lodhe, edhe kështu që autori është atë që është. Mirë po, tashti mënyra se si aje pasqyron atë, është krejt tjetër. Aktiviteti erdhi si një bashkëpunim i Universitetit Aleksandër Mujësiu Durrës, Shtëpisë Botuese Naimi dhe Librarisë Hugo. Duke ngjallur interes tek të rinjtë, të cilët pato mundësi të krijonin një qasje të re kundrejt letërsisë, por edhe realitetit shqiptar.